Kryeministri i Serbis Miloš Vučević ka thënë se kryeministri i Kosovës Albin Kurti po bën gjithçka që mallrat serbe të mos hyjnë në Kosovë, edhe se po bëjnë inspektime të gjata, të panevojshme, vetëm për t'i bërë njerëzit nervoz dhe për të bërë të pakuptim këta gjithçka që thuhet se është rënë dakord. Patkeqësisht gjithçka po shkon keq. Kurti pranoi, firmosi, por në thelb po bën të kundërtën, tha Vučević, duke u përgjigjur pyetjes së një gazetari për të komentuar radhët e gjata kilometrike në Merdar, ku Prishtina së fundmi miratoi hyrjen e mallrave serbe. Ai kujtoi se kryeministri Kurti krijoi probleme edhe me CEFTA-n dhe hyrjen e mallrave serbe në Kosovë, dhe se më vonë ndryshoi këtë vendim duke pritur lëvdata dhe tha se është i bindur se Kurti nuk do t'i lërë mallrat serbe të kalojnë nëpër Jarinj dhe Brnjak. Ai po justifikohet se nuk ka skanera dhe hedh dyshime se bashkë me mallrat ne kush e di se çfarë mund të dërgojmë tjetër për serbët në veri të Kosovës. Gjithçka, tha Dačić, po bëhet për t'u vështirësuar jetën normale serbe atje.